Përshëndetje gjithëve, vazhdojmë traditën e familjes duke përgatitur në datën 1 ose kulaç ose byrek. Sot unë kam përgatitur këtë byrekun dhe i kam vendosur një monedh leku brenda. Por më parë doja t'ju falenderoja për vitin që lam pas. Shumë mirënjohje për këto që më kanë ndjekur, më ka shkruar, komentuar, kritikuar e përkëzuar. Ka qenë një vit i gjatë, natyrisht pak i lodhshëm, por dhe i bukur. Ndihem krenare që kam ndjekës kaq të mirë që përcjellin vetëm pozitivitet dhe më bëj të punoj edhe më fort. Falenderoj çdo ndjekës. Fillojmë me recetën. Në fillim të përgatitjes së byrekut, do merremi me përgatitjen e brumit. Kemi 400 gramë miell, pak kripë dhe gati 230 ml ujë të vakët. Do formojmë një brum të butë dhe elastik. Vazhdojmë të punojmë brumin për gati 5-6 minuta. Derisa të përftojmë atë brumin e duhur për byrek. Brumi tashmë është gati, e lëm të pushoj për 10 minuta, ne do merremi me përgatitjen e harcit të gjellës. Në një tas të ujmë 2 vezë. Do t'i shtojmë pak kripë, vetëm një lugë gjelle e paju liri sa të bëhet ajo përzirja e mirë e vezve dhe 300 ml kos të trash. Si e shikoni është pak gjellë sepse edhe sasia e brumit është e pakët, përgatita vetëm 400 gram me miell. Vazhdojmë të përzijmë gjithë masën. Dhe mbushjem për më pak se 5 minuta e kemi gati. Këtu kam një monedh të cilën do ta mbledh me një letër fure ose letër alumini. Duhet patjetër ta mbledhim sepse të gjithë e dim që monedhat kanë shumë mikrobe. Edhe pse e kam shkumcuar më parë, është më e sigurt e mbledhur. Filloj me përgatitjen e petëve. E ndam brumin në 3 pjesë. Dy pjesë janë të barabarta, ndërsa një pjesë është sa një pet normale. Fillojmë me hapjen e petëve. Fillojmë me petën e parë. Me këtë petë unë mbledh gjithë byrekun, e bëj më të madhe se sipërfaqja e tavës ku do e pjekim. Vazhdojmë ta tërhollim duke e ndihmuar me një seshte. Kur përgatisim një brum të mirë, të put edhe byreku nuk na lodh fare. Si e shikoni është më e madhe nga sipërfaqja e sinis ku do e pjek. Luajm gjithë sipërfaqen e tavës me vaj ulliri dhe më pas vendosim petën e tërhollur. E përshtasim anët e saj, i shtojmë pak vaj ulliri dhe do merremi me hapjen e dy petëve të tjera. Ky byrek nuk do as 30 minuta përgatitje. Pasi e hapëm petën në këtë mas, e lyej me vaj ulliri, do ta pudrosim me një seshte dhe do si bëjmë atë ndarjen në 8 pjesë. Nuk po përdor ta supe, por mund t'i vendosni një tas supe në mes dhe të bëni këtë prerjen në këtë mënyrë. Në fillim ndahet në 4 pjesë dhe çdo pjesë ndahet në 2 pjesë. I bëjmë palosje në qendër duke i shtuar dhe pak një seshte. Ndihmon shumë një seshteja në hapjen e petëve. Nuk ngjiten petët dhe byreku del i butë. Vazhdojmë ta tërhollim një petë të plotë, sigurisht, sa sipërfaqja e tavës ku do e pjekim. Gjatë tërholljes e ndihmojmë edhe me një seshte nëse na ngjit. Kaq mjafton, po në të njëjtën mënyrë do hapim dhe petën tjetër. E hapim një petë normale, e lyejmë me vaj ulliri, e pudrosim me një seshte, do ta ndajmë në 8 pjesë. Dhe të gjitha pjesët e ndara do t'i palosim në qëndër.
E projmë si në petën e parë. Të gjitha petët e pyrekut janë gati. Shtrojmë petën e parë, pak vaj ulliri, sepse mbushjes vetëm një lukë vaj ulliri i shtova. Vendosim harxhin në mes dhe do ta mbulojmë me petën e tretë dhe të fundit. Vaj ulliri sipër, palosim petën anësore dhe më pas do vendosim monedhën. Do ta vendos këtu në anë, pasi është edhe më e fshehur. Do ta pjekim për 20 deri në 30 minuta në 200 gradë, sepse ky byrek është shumë i hollë. Kjo është gjendja e byrekut të sapo pjekur, si e shikoni është fryrë në mes dhe shumë kërcë. Me gjithatë do ta kthej nga ana tjetër, që ka pak e vështirë prerja. Do ta ndaj në 5 pjesë, pasi 4 janë antar familje dhe një pjesë gjithmonë është për shtëpinë. Si gjithmonë i pari zgjedh bashkëshorti im, më pas vajza ime, si gjithmonë është në dilemë, pasi kërkon me çdo kusht i bie monedha, dhe unë e fundit. Të gjithë po kontrollojnë, nuk po më lënë të filmoj tamam, por monedha ka rënë si vjet në pjesën time. Ju uroj një vit të begat, me zemrën dhe me shpirtin plot. Ju falenderoj që më ndiqni.